produkt biopolitike. Gazmen Bardhi është një produkt biopolitik që po e ndërton karjerën e vetë vetë edhe në betej me Sali Berisha. Që do të thoi, edhe me përplasje. Edhe se me përplasje, pra. E ka kryuar vetë betejen e vetë politike dhe rukëtimin e vetë. Po e hapë, a do jeti sukses shumë kjo në betet për të parë. Politika kështu është është një provë. është një eksperiment ku ti mund të dështosh, po mund bësh edhe faktor kërësor dhe nesë mund t'jesh kandidat të për kërëministër. të bashkë në Basha e meriton të të rathohet, se Basha është një njëri që vetëm të rathohet vetë. Pra Basha me atë që ka bërë Sali Berishës, nuk ka të rathimet madhe. Edhe, edhe, edhe vetë Amerikë... Edhe... Të bandë përgjësi Basha për... Të jepë të doreqe. Të jepë të doreqe dhe do merte... Se? Me siguri do merte... Do ishte sot a i kretari partijës demokratikë. Se ta jepë të doreqe? Ta jepë të për dignitetin politik dhe, dhe një mardhenis specialit që kishte me Sali Berishën në që se dikush ka investuar për ty, moralisht edhe mirë njohë shmërisht duhet të japësh dorejhen edhe pse të kërkohet kjo gjë nga, nga një alat, edhe pse thuet që ka qeni shantazhuar për të bërë këtë veprim, sepse ka qeni kapur me lobimin e parave rusët. Flasim për Berishën, do mbetëm të këfjale që the po endjen rëzikun e brëndshëm, flasim për Bardhin, me gjithë komplimentat si politikan i kthjellët për të marat të që kërkon dhe po, për përfituar. Nuk po për ja, e komplementoj. Do dalë të, të kim pytje e fundit, e një personajit fundit. Flasim për bashën me kritika dhe vim të një të këdi kushit cili thoshte ti e non grata, spaku të reagoj me non gratat, pas taj spaku reagon dhe i thotu nuk flasë për persona që i përkasin drejtsis, po, nuk i njojmë e... non gratat, nuk negociojmë me non gratat, le të vazhdojnë të bëjnë të aksione, sepse ne asë njerë nuk ulemi të flasim me ata që përfajsojnë non gratat. Po kjo, kjo, kjo është të bësh politikë. Pra... Kjo është shkelë në atë që të qithua. Ja, një sekundë, një sekundë. Sërtësia, sërtësia në politikë është një nocion i pa duhur dhe i pa nevojshëm. Pra që të i sërtë dherin në thyrje, elasticiteti është ajo që të bënë ty të kesh produkt politik, Nuk e di se sa i besueshëm është shëmë shërama të vizja që bënë. Kjo është lojë e ti zgjërësi e ti. A, mos ka ndo hile të të Mënyrë e ti, po pa tjetër që mund të ketë, mund të jetë lojë e ti, politika i bënë si kur, në moment në fundit, lëshonë dy komisione, ato komisione përfundojnë si komisionet e tjera, dhe mërë atë që do. Në këtë është lojë, pra ne thash, është një poker politik të cilin e fiton gjithë mona i që është më elastik. Pra, Rama ka të reguar gjithë që e qonë, e qonë, e qonë, e qonë në ekstrem dhe pas te op, lëshonë. Kurse të, të tjerët kanë të që shkojnë deri në përplasje edhe në vrasje. Kështu që kjo është diferenca e madhe në politik, nuk thuet kur, kur, ose kur as njëherë. Ka gjithmon njëherë. A i gjithi mënyrën që ta bëj në këtë, këtë formë. A ishte i detyruar, ndoshta ka qenë dhe i detyruar nga ndërkomtarët. Mundi kënë thënë ata, kjo nuk është koha për kapriqo, ne duhet në qëndrim, ndryshojmë qëndrimin. Pra sjelljet dhe qasjet elastike në politik, janë të pranueshme. Sjelljet e pa pra që thyen, si edhe ashpra të serta, nuk i duen, uh, sidomos këti ambienti edhe habitatit të, të, të ashpër politik.